Në muajin e 6 të shtatzënisë, barku Afërdita Dreshaj do t'ju shokoj. Afërdita Dreshaj dhe sportisti çek Jakub Kindi, shumë shpejt do të bëhen prindër për herë të parë. Këngëtarja do të sjell në jetë një djalë, ndërsa ky lajm i bukur bëri xhirën e rjetit pak javë më parë. Pasi zbuluan gjininë në mënyrën më të bukur, Afërdita dhe partneri kanë treguar si kanë nisur përgatitjet për bebushin që tani. Për shkak të trupit të saj fit dhe frekuentimit rregullisht të palestrës, barku i rumbullakosur i Afërditës ka qenë e vështirë për t'u dalluar. Madje ndjekësit e kanë akuzuar atë se po mashtron, pasi s'ka asnjë bebush në barkun e shef. Por këto akuza Afërdita po i hedh poshtë çdo ditë, teksa na tregon mbarvajtjen e shtatzënisë së saj, këngëtarja ndan edhe poza me barkun e rumbullakosur i cili tashmë mund të dallohet fare lehtë si në foton e fundit.